plot 26.000 dosje janë në pritje të gjykimit nga gjykata e lartë, e cila që prej ditës së dieshme ka vetëm 6 anëtar. Për të zhbllokuar situatën, kryetari i gjykatës së lartë ka nxjerrë një urdhër. Ky është urdhri që është nxjerrë nga kryetari i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori në 17 korrik të këtij viti, për të paraprirë sadopak bllokimin të gjykimit të dosjeve në këtë gjykatë. Kreu i gjykatës së lartë urdhëron që gjyqtarët, për të cilët komisioni i pavarur i kualifikimit ka vendosur masën disiplinore të shkarkimit nga detyra, nuk do të marrin pjesë në shqyrtimin dhe gjykimin e çështjeve në dhomë këshillimi deri në një vendim përfundimtar nga kolegji i apelimit. Gjithashtu urdhëron të rihidha në short çështjet me afat gjykimit të menjëhershëm, për të cilat gjyqtari i shkarkuar është caktuar relator, ndërsa çështjet në të cilat është antar i trupit gjykues do të gjykohen nga gjyqtar të gatshëm. Gjithashtu Zaganjori kërkon nga sektori i IT-s së gjykatës që të marrë masat e nevojshme teknike në sistem për mos fshirjen e gjyqtarëve të shkarkuar nga detyra nga zhvillimi i shortit elektronik për çështje gjyqësore të regjistruara pas shpalljes së vendimit të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, ndërkohë që urdhërohen ndihmësat ligjor të këtij gjyqtari të vazhdojnë ushtrimin e rregullt të detyrës në përputhje me urdhrat e porositë e kryetarit të gjykatës së lartë. Aktualisht në gjykatën e lartë janë në proces gjykimi 26.000 çështje, ndërsa vetëm një ditë më parë u shtyn për shkak të mosformimit të trupave gjyqësor 18 çështje. Nga KPK deri tani janë shkarkuar 3 anëtarë të kësaj gjykate, teksa të premten shqyrtohet dhe dosja e kryetarit të kësaj gjykate Xhezair Zaganjori.